Luani ka përrytje ekonomike të keqe. Luani në këto momente është në fazë ndryshimesh shumë të mëdha sepse ka Plutonin përballë. Nëse keni probleme në anën ekonomike, do t'ju këshilloj që të riktheheni të gjitha investimet që keni bërë, edhe të kohës në këtë rast, sepse do t'ju ndihmoj që të kuptoni se ku keni çaluar ju vetë si individ. Është për të gjitha shenjat fikse, nuk është vetëm për Luanin, është edhe për Ujorin, është edhe për Temin, edhe për Akrepin, edhe për Luanin. Pra janë të 4 shenjat fikse që në këto momente çdo gjë në jetën e tyre po ndryshon. Dhe çdo gjë që është problematike, toksike apo që nuk funksionon, do t'ju këshilloj që të riktheheshit edhe një herë të gjitha hapat që keni bërë në mënyrë që të rishikoni edhe një herë se cilat janë gjëra që duhet të mbani në jetën tuaj dhe cilat janë gjëra që duhet të hiqni. Kjo është edhe arsye që sapo e përmenda që edhe unë po bëj të njëjtën gjë sepse unë kam ascendentin te Akrepi dhe është pikërisht kjo se si po ndikohem.